shkrua na Gron Gjekmarkaj. Nuk di si është e vërteta, nga vapa lumi u tha, shërom se nga mundja i ka, jo mo jo nuk bëj shaka. Kjo kong populore këndoj nga tre ministrushët e munguar andonjë tjetër në takimin me Mike Pompeo. Ta o mbajti një fjalim ngjatetues. Enkeledi gjithajsh duke futur pendën si plor në histori nga kundzirte mbetje toksike komunizmi si rrezik. Miqt na rikonfirmuan mbështetjen e tyre që bolna bën punë. Ministrushi Ulsi ishte tet i mërzitur, teksa në televizion e nglendisej një pjesë nga yndyra e partisë në takimin me Mike Pompeo. Ai si i parëndësishëm diku në një skut kruante mjekrën e tij teksa shihte atë të Alket Hysenit në mes të kallaballokut e cila shkëlqente e pikonte nga lezeti i begenisjes. Po kaq të gjithë ata të sistemit të drejtësisë ishin aty dhe me fjalime madje ai hiq si kukë qyç me cavartës me të cilët bisedonte në dialekt atje në zyrë. Në kanape zhytur mallkonte Town, i cili po përjetonte një ditë lavdije në zemrek të politikës botërore. E di apo nuk e di gjati këtë shmangje e se mbonte në gjithë dilema si cfurk. Më e rënda ishte se as pyeste dot dhe sa po të takohet me Town, detyrohet të qesh sikur asgjë të mos ishte. Tao kalamendej në kënaqësi, nuk ishte ngutje në përzemërsi, as tahmah në indiferencë me njerëzit. Fjalimet i ngjanin njëri tjetrit, ku mbaronte njëri, fillonte tjetri dhe anasjelltas. Ministrushi Ben Ahmeta, i cili ashtu i ka ca pun këti moti, nuk u pa askund. Në ajër peshonte si balon pa karburant të ankthi mungesës së tij. Mileti pyeste, po Xhagajdueri Ben, si që thot kryeministri ynë, ku bëhet? Në darku shfaq në një zjafet si biçim promovimi deshëri lindëse, si për të thënë, kisha gjëra me rëndësi ndaj nuk mundat vijem, a bëni halalë kabull. Ministrushi Çuçi, i cili po taftojnë vjen, nëse nuk i bëzajnë nuk mërzitet, po kaq, ai thell-thell gëzohet kur nuk shfaqet mbijetesën e ka investuar tek heshtja. Ministrushi Niko, që edhe pata fatin ta kem në tavolin, ishte muhabet qare, lexues i mirë i reagimeve të mia hokatare. Ai ndiej në mes si ne që nuk jemi as tek foltoria e doktorit, as tek celula e bashës, qerra ta burr. Pakës me mask ishte prishaqefe me muas, sidomos nga përfolja që vrapit e braktisjes së ditëmirit kodrave në zaman të rëshqitjes si kisha bërë. Zamet i thash për një batut Djeg Jorganin, nuk është si duket këmgulte. Vërtet nuk isha në kratë të ti duke kryuar i DNA-kjes, por e mbaja me gajret në telefon. Enzisja te ka i vraponte ati bregu, kishte besim te lideri, dhe te paga bueshmëria e ti. Dhe ja ardhi tek fjala ime, aty e mbështeti kokën tek gjoksi i tij leshtor, por prap ka lakra në kokë. Ja i jep mend Europës ç'të bëj në vend që të recensionoj kurbanin pas rileximeve të shumta. Të drejtë kishte edhe mua mbëri përshtypje kjo hallakatje e tij pasi ai e fali. Ish kryeministri Majko, i cili mbi flok mban ende plurin e botës së përtejme si Lazari i rikthyer, dëgjonte me nge pa shumë habi. E pyeta pse Niko s'ka lënë mjekër si Shalci, Ulsi, Çuçi, Hyseni, Ngatë të tjerë. Ai pa u menduar shumë se me gjas kishte arritur në konkluzion, tha e bën si dizidencë dhe kundërshtindaj Ramës. Më bindi në sy dhe mi Niko u përvijua si Gandhi. U pendova për llafet në mos pa helm, por edhe pa sheqer kisha lëshuar tutje tehu nëpër gazeta. Mimi dëgjonte pa ëndje të madhe, pa distancim të dukshëm dhe tunte kokën si errahur me vaje uthull, pa u kuptuar nëse miratonte apo mohonte. Her pas here pshërtinte 29-29, po vetëm kaq. U ngritë iku tek tavolina qendrore, por aty ministrja e asaj tavoline sundi aq rahat dhe fap ktheu karigen domethën shpinën. Në tryezën ton që më ngrot. Ne buk kripe zemër pa kursim kishim. Ndonjë thashë them edhe e bënim, po pa qeder. Moderimin e bëri me një anglishte prej së vërteti. Kryetaria e parlamentit dukej sikur murmëriste me veten, fali Zot ku i gjejnë gjithë këto fjalë. Jorida e partisë tonë të vulës lëshonte buzqeshje të matura pa adresë e kujdesshme që as mizat mos lëndohet. Fjalimin e kishte plot nektar politik ku e mira triumfonte dhe e keqa përpolitej. Dy fjalë i thash dhe vet ashtu si etërit e tjerë të kombit. Zonja Grid erdhi si veri e iku si tufan, plot pare hati në dekorin e kuruar të vllazërim bashkimit. Spërkati me indiferencë kujdesh zemra. Aty si mes dy aktorëve të Hollywoodit mes Mediu dhe Nachos, mbante nën frem ndimet e veta kanë disur me horizont. Zonja Elis më qortonte me në pran lëk, por pa urrejtje kësaj here për omuzet e mia si pasaj seksiste për ministrushet, këtë qet grash në shërbim të atmës. Deshmëra Azali, Niko her pasere lëshonte një eh miratues dhe ndoshta mendonte si kur ta kisha kapter në ushtria reguloja qefin edhe psëzit.
Po mba se jo edhe kundër ta e mose nuk na vjen e kesha nga qyfyre dhe këtine, në regulli kemi punët, birinji, shëndet, kemi, lega po. U lëshova më erdi t'ju them jam njeri kesh, jam katran, goj prishur, rihmëni, dënomëni. Por në atë moment fjalën mori prokurori i përgjithshëm dhe me njerë pas ti e tilda me teza ka dife si melhelm mbi plag shqiptare. Dikush në hund klithi mungoka edhe damua. Çka djali tha një tjetër, në mes të vendit duhet të ishte. Teze Mirela e menduar këto muaj po ashtu nuk u pas kund. Mbase si frankofone që është nuk ndjet mirë në ambient pro-amerikan dhe ta ose ka sikletosur u dëgjua një zë. Në vënd të saj rahat rahat u lejë Ermonela. Organizatorët ishin kujdesur që opozita dhe qeveria të rinin si aran në të njëta tavolina dhe mua më duke i vetja si Selami e Nisheri e her-her si Nimet Musaj opozitës legendare i begenisur dhe i respektuar. Ky është çmimi që i paguet i des, krahasimi. Në fund e mori lafin Klotilda e cila foli shtruare ëmbël duke rraur derta deo në komarazi. I ra pak gjatë, por ani Klosi u pa vetëm në të dalë. E vlati po shion periferin e shikimit. Kryeministri nuk na erdhi dhe kudo u ndje mungesa e tij, po të gjithë shihnin lart në qell. Pyeta njërin syresh pse koka përpjet. Shohim lart thatin ton të rilindjes se ai është si Zoti, fryme mister dhe rrim bire nga ku kërkon presidentin e Republikës një xhanan burre hanëm plotnur. Teksa ika aty hoteli mu kujtua kënga. Ty moj nan të qofshim fal, që na e fale ne këtë djalë, këtë sokol këtë tri me flet që na nxorin drit për jetë. O enveri shqiptarve, o flamuri proletarve, edhe foshnja kur belbëzon, emrin tand më par mëson. Shqipja sot për ty këndon, jetë në shekuj të uron. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.